në kemi pjesë e qeverisë. Fakti i qeverisë është prezente në këtë fakt. Qeverin fare, unë vlas për qeverinë. Po ti këtë thua më Edi Rama na përmend pak më parë. Po se ti the ka për qeveria dhe ka bërë Edi Rama thotë ka vdekur. Po s'kam thënë fare, më kushtoj që ka për qeverinë. Është më miratuar në parlament, në parlament vetë tërë palës strategjia. Strategjia. Është miratuar në parlament, e ketë shkruar deri vitin 2030. E territori. Kush më e çaf në të me të kanë. Ju jeni s'ka ndonjë problem. E territori, strategjia e menaxhimit. Jo më sot jo. Si është? Kemë strategji. 90% e qyteteve ka vërtet plane përgjithshme të bonuse dhe ja ka miratuar Zoti Rama. Ja ka gjetë arkitektin në botë, ja ka bërë Zoti Rama edhe e ka miratuar pa skamë. Nuk ka lidhje fare me parlament. E kuptoj. Ajo që po thotë edhe që do të thotë, ai ka qartë, qartë, ai ka me politike, po unë se ka politike. Jo fare politike, po do të fare konceptual. A do duam të bëjmë të, apo do hymë në atë valen e 7? Kjo është pytja ime. Para 2 vjetës, ju thash, do fillojash 5 vjetës, thash të njëti në një debat në gjashëm, rrezik e njëta skem, po jo të njëtët njërës, thash, ore po hymë ato parata shashit, nuk është se na prishin punë, po do shkatrojnë teritorin. Teritorin kemi ne. Ore një kom, dy gjëra ka, teritorin dhe kombi. Kombi po popullsin, demografin. Demografia po ikën, teritorin po shkatrojnë, për çfarë vim do flasim, për çfarë po flasim? Disa pika mi do t'i vëmë, të pak në do t'i ngremë. Dhe se... tani jemi në valen e kësaj, ka rënë çmimi zonj, po, ke drejt. Nuk është ma merë mendja, por nuk flasë do, si banka 10%. Ja ku e kam unë kemi është, të rënës të tjepë. Këta mjeshtra që kanë 25 vjetë, që kur Zoti Rama ishte minister i edhe lyën dhe fasadat, minister i kulturës, e deri mësot, ta mjeshtra, do t'i ndalojmë që mos na fusin atë valen e 7, ku ca të huaj që pa tjetër nuk e kam problem fare 200-300.000 euro të blenë nga një apartament dhe neve shqiptarët të mos, e para njërë mos blenë do të po edhe mos tjetojnë do. E kuptoni apo jo që s'ka kanalizime, s'ka asë një loj infrastrukture, ne në urbanistik përdorim një instrument e quajmë kapaciteti maksimal mbajtës. Ne nuk kemi infrastruktur për vetën, për ne që jemi këtu, po i dashkam të sjellim ne ca nga jashtë. Dhe nuk po flas vetëm nga jashtë Shqipërisë, po flas edhe jashtë territorit bashkisë. Po zotri po vinë me gjën tregun atraktiv dhe vinë kush i sjell. Lideruar edhe ti po kontribon. Po ti që po thua. Si po kontribon për shkak? Ja ta dish, edhe ti po kontribon që kjo gjë të ndodhi. Si pra, si. Eni, unë e mbyll këtu se u zgjata. Ju ftoj të reflektoni, një pjesë jona ka fëmijë. Ë? Ja. Kemi probleme të mëdha me shëndetin. Ë, një pjesë jona po vdesim nga 30 vjeç nga zëmra nga e të tjera të tjera që gjitha vjen nga ndotja. Nuk po flas për të tjera, po flas vetëm për ndotje. Ha? Nuk po flas për të tjera, po flas vetëm për trafikun. Që mua më duhet çdo ditë të bëj nga 1 orë, kur them unë e gjithë nga ne nga 1 orë për vajt punë.